Dikur na kanë que heroj në kohën e pandemisë, tash na met 9-0. Kjo firmë e juna kur ma keq ka pas punë se sot. Duhet me ardhë marrë përparim Ramës. Po gjithë problema. Kërkesat tona janë veç punë, bukë edhe rrogat. Dikur na kanë que heroj në kohën e pandemisë, tash na met 9-0. 9-0. Se na s'kem pare, me është një tavolinë, me dhon pare, po veç njerëzën tonë pe kërkojmë. Kena me vendos komunën se na jena në grevë. Në grevë edhe greva vazhdon deri në realizimin e kërkesave tona. Që 40 vjet punoj qitu. Më ka shku e trit, më ka shku jeta gati qitu. Sot më ardhë që kjo firmë e juna kur ma keq ka pas punë se sot. Që 40 vjet. Kena punu në kohë të Jugosllavisë, kena punu në kohë shkive. Edhe kur punën ma keq s'kena pas. Shumë keq po ndihëm, po s'po kem çka me bo se s'kena mjete, s'kena naftë, s'kena rroga, s'kena këtu, na i kanë nalën. Këtë pare që ja ka dhonë kompanisë private, kur nuk isha vetë gjanë që është hiq. Hiq hiq, shans nuk isha. Hiq. Hiq, beson Zotin që nuk isha as kur s'ka ardhë. S'kish ardhë gjanë. Duhet me ardhë marrë përparim Ramës edhe Bekim Kastratit që bojnë dallavere këtu në komunë, që e shtin kompanit private, e neve më në rreziku vendin e punës.